Vimi I punimeve dhe mungesa reagimit nga institucionet shtetërore kanë ngritur sërish në protestë banorët e fshatrave Thirr dhe Sankt në Mirditë, të cilët kundërshtojnë ndërtimin në një HEC-i dhe fabrike ujit në këtë zonë. Në protestën e së dielës, atyre ju bashkohen njësër organizatash midisore, si dhe deputeta aktivist televizijës vetëvendosje në Kosovë, dhe së bashku mblodhen pranë tunelit të Thirrës e me pankarta në duar marshuan drejt kantierit të ndërtimit. Me pas, ato rikthyen sërish në rrugën e kombit e në hyrje të tunelit u përplasën me policin dhe arritën të thyen kurdonin e të blokojnë disa minuta këtë rrugë në kursin drejt kukësit. Banorët thonë se janë të vendosur për ndalimin e këtyre projekteve abuzive që shkatërrojnë zonën, pavarësisht kërcënimeve dhe shantazheve nga koncesionari dhe pushtetar vendor. Janë bërë ankesat në të gjitha institucionet shtetërore dhe të gjitha kanë heshur. Është bërë një protestë pajisore para 10 ditëve dhe kompania vazhdon të hedhë beton. Pra, me dokumentacion ligjor të falsifikuar, po vazhdojnë punimet, po shkretojnë pronat, po dëmtohet zhvillimi I bujqësisë, I blegturisë, I turizmit fshatit Thirr. Asgjëja private tani, s'ka më shteti, ka falimentu. Këto ka do të qera fjalë. Na këtu u selon për gjallë. Tash 10 ditë që kemi bërë protestën e parë dhe asnjë reagim nga shteti, është vetëm mënyra e presionit, telefonatave nga jashtë, tërhiqi pse ne do bëhet më mirë, do bëhet kështu se keni ditë. Nëse shteti nuk na donë dhe shteti do na bëj kurban një nga këta që kurban I parë, do bëhem unë. Thirra Nuk dorëzohet, as sangu. Në vend që të vinë ministrat, të shofin venin, të shofin banorët, sot na qënë policinë. Thirra nuk ka nevoj për polici, të vinë këtu, të vinë shteti. Ne nuk trem në fare, vetëm sa na kanë irritua dhe na kanë shtu me shumë urrejtjen ndaj tyre. Zë zhonë kishë pëntoke, jam përcaktu diagnoza. Edhe ne do t'ja përcaktojmë, se zvanë. Me fjallë dhe me lutje këta nuk marrin vesht. Politikanëve u është trashur lëkura. Na përcjellin me buzëqeshje dhe na thonë që keni të drejtë. Por në terren janë pjesëtar të kësaj mafje, kësaj grabitje, kësaj dhune që po përdoret për të shkatruar zonat më të varfra Shqipërisë. Në të njëjtën linjë ishin dhe deputeta aktivistë televizijës vetëvendosje, të cilët kërkuan anullimin e këtyre projekteve që dëmtojnë mjedisin dhe burimet ujore të zonës. Çështjet ambientale janë çështje jetike, prandaj kur dështon zëri arsyes tek institucionet, qytetaria aktive është përgjegjja më e mirë. Kjo është protesta dytë në harkun kohor të 10 ditëve, ndërsa banorët kanë depozituar dhe një kallëzim penal në prokurori për falsifikim të firmave.